Përqafimi. Përqafimi jo. Veshi, veshi. No veshi. No, nuk jam abuzimi, sepse kushtrim është frikë. Ti frikë për lule shtrydhe, kushtrim. Pa më nu që tash. Po, lule shtrydhe. A din që kam do këtë cu se im ka Ti prej me si besoj, mitorin. lule shtrydhe nuk ha. Pasha Është e zotin, po. bukur. S'ka dhem. Po, Lule shtrydha nuk ka dhem me të hongra. po. jo. Është shumë bukur. Po. Po, edhe du të me hongër lule shtrydhën, jo lule shtrydha Po, me të i hongër. vogël, ngusht, jo tuneli Kalimanisit. Com'è che si dice? Ho detto lule shtrydhe ngusht, vogël, jo tuneli Kalimanisit. Tuneli Kalimashit. Kalimashit. A Jo, do tuneli unë e ti Kalimashit. kishim nej qëto 3 ditë, besoj. A mo juni ka rënë i shtrit, kushtrimi ja ka rënë ferr. Une, Po se për ky mosh une, tren, zanë vogël, gjumë. ngusht, Me ato nevoja këtë shumë. Jo, po jo shtrit edhe unë kisha mujt me... like fire. Shumë nxehtë. Po, nxehtë, ngusht, vogël. Ah, it's Kitty, e rosa. La rosa. Baby pink. Ato i këtë si mua vete ti për me. Non stop. Qa? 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 Oh, oh, së ma betin e kanë bo. Unë jam gazeti, ashtë e di. Po, Je okej. gazetar? Qa? Po, gazetar. Qa? Nah, what you said, bro? Gazetar, mirë. Ah, zot. What you said? Translate. Pse Ku është përsëritesh? Klodi? Pse se Biseda. përsitesh ti? Ti pse përsëritesh? Ti? Toni më tha që qëto Mos e bëj që sharak. Njëjtat fjalë mi ka i thonë edhe mu. Toni tha, njëjtat fjalë mi ka thonë edhe mu. Same words. shit. Pse përsëritesh? Ti ke frikë. Hello. Are you lost, baby girl? Kujna e aponi dje? A, kjo është e lujt këtë. Hajde, Bia. Ku? Come here. Ku i kemi? Vado a sedurlo. No, Robt. no. Lo seduco per te. Gli faccio chiudere gli occhi quando dico entra, e No. so metti di te. No. Robt. Jo se hupi Mendimi loje. loja jote. Jo, bje! Që vë tha? Don më ull që atje më hup lojen. Po jo s'na jo. Ta ha stili spaghetti. Stili lavatrice, brrr, centrifuga. Bia, Centrifuga, rob të shtëpisë. bia shko te Toni, kushtrimin mos e nguc. Mos ndërpreu. Qa? Mos, qa? Shko te Toni. Shko te Toni. Po, Come se si dice Toni u non bo mi... era njerë këni. Qualcosa con... Non mi provocare. Mos... Mos e provoko. No, no, un'altra parola. Ko, pare. Një tjetër fjale, ti e di, ti është, ti e di tre krejt fjale në bote. Me thuaj. Në këndësim. Something. Dimmi in italiano. Mos e ngacmo. E ngacmo! Bravo! Tasha, mos e ngacmo. Shko ngacmo Tonin, mos e ngacmo kushtrimin. Bia. No. Mos e ngacmo kushtrimin. No, Bia. Ngacmoje, ngacmoje. Ngacmoje tani gocën me fitu, ngacmoje. No, Bia. Ngacmoni çunat. Nuk e kuptoj. Alzati, alzati in piedi, in piedi. No, jo, no, no, non In po, kembe. non po, non In po. kembe, in kembe. Mos u ço kushtrim se Kembe. Do you wanna dënohesh. see paradise? Do you wanna see paradise? Do you wanna see paradise? Because I have a beretta and bam, bam, bam. I'm gonna show it to you, bam, bam, bam. Oh, shit. No, no, wait. Stilat vëndomi. Bro, hai presente il meme? Nobody cares. SpongeBob. Patrick SpongeBob. I don't like Patrick, unë preferua SpongeBob. Ma e mirë. Ja. Krabs. Krabs. No, no, I don't like him. He's, Alba. he's veke. Kemi batalina aty për të. Bro. A dëshironi një krye për të kryer flokët çuna? Kushtrim. Po, kushtrim, kushtrim, kushtrim. Stili lavatrice. Centrifuga. Kalu se lo. Derisa ju të rrini këtu, këti nuk ka për t'i ra shpirtin qetësi. Ja, më kështu. Edhe këtu ka lënë vetëm për me i kry. Sasa, eja në dhomën e rrëfimeve. Jo, ty, po pse? Te! Po! Oh, yeah. Në ta shqyri kushtim që të kalon? Oh, yeah, bash boll. Po kushtrimi pëlqen. Edhe banur, banur. Aha, është mirëzite me mu, është gjeloze. Okej, s'ka gjo. Jo, no. Prishtina Rent a Car. E, parkimi 24-7. Ah, the piercing, bro. Bro, ka nevoj për doktor. Prishtina Rent a Car ka mbyll fare, është ka hapi gropë, është fut poshtë ka thënë, po pse më çfarë punë unë që ajo e përdor për me shaj tjerët aty. Dalin gjithë jashtë. Survivor. Lodi, sei incazzata qua. Hai visto che l'ha detto in faccia? Çumre saj, po kusha ka e mena. così, ma shumë. Se che fjale, nuk e di vla. Ti ho messo la pressione a te. Fai quello che vuoi. Certo. Capito? Cioè tu, you can handle her, bro, because she speak Albanian when she want prime about this. He, a dëshira bo si në muze. Me shpovin. Kujdes mikrofonin. A pa më e bëj pyetje? Po. S'ke nevojë më dalë në banjo. Hiq. Jo, kë e rran vetën edhe one, po dhe kjo. Zero. Jo në Bën për be. jo. Vëlloj, po. Bën Unë be. edhe kështu shkoj shumë rrallë, nuk është që... A, në- Që sot a mërmenja që jena ashtu? Po thua. Ani, A na i felëm shtu, e kështu qo. Pa nëse nëse vjen, do të thonë ora e gjumit, pas se pa këtu keni më nej. po. Edhe qut. Unë mundohem me nej mi u bë shoqësinë, që se jeni të Jo mos na bash uqni, please. Se po qohen këta po kfjellën të folë. Klodi, të lutem kontrolloj. Po, më farë, daj ma se hjeka, me hin gjakuci pak. Nejse, seriozisht, fitoft më i miri. Klodi, vendose bodypackun. Ta unë zemrën. Në gjakuzi, Veç mos hajde ti se tani Eliona mundet me najt te për gatë. Ose hajde me lëndrimin bashk. Mos hajde unë e veç me. dej që tash me kometa. Asë Që ti një unë sasa, se që ti të ra imuniteti. Qysh? Që po thua Të Eliona? ra imuniteti që Edhe se me u fitu largu një dyshe. sasa. Normal që Edhe po. shumë i shkreti ti, po shumë. Qa i Se i shkreti? shkreti, hajtë, se i the vetës i shkret, hajtë. Une? Thuje se unë jam ngeshëm, nuk kam ku me fol, hajtë thuje pse i the vetës S'ka, i jo, po shkreti ti unë. tha mos me bë muhabet Po tash. pse i the vetës i shkreti unë? Po ka i herë. A kena i san keq Sasha? Jo. Që shte mos Ti një Monika ke. Jo, ti duhesh mu krenu. Brut, kjo specialiste për shqipë Ti duhesh mu krenu. Jam krenar. Ani, e pse po thuj shkreti unë? Po është mënyrë është fani, gja edhe mu keqe. shpreh. Jo. Jo, nuk e, nuk e fani. Pse? Nuk e, sha. Shit. Pse? Përderisa nuk Ka, ka. Brut, ke shte Monika, ke shte No. Qa ke më në ti? Jo, nuk është nice. Qka nuk është nice? Thu se është një gjë e keqe. A të kam thënë gja? Edhe plus nuk, realisht nuk është çaq e madhe që shpefulin tjetë me ngojë. E di. E po. Po di Jo, shumë unë mirë, na mendoj kena që është ma e biseduar, madhe. jo. S'është diçka që duhet me bë ala tem, sidomos me tjerët. Besoj. Jo, of course, po i shkreti unë. It's a funny way, trust me. Nuk është kur gjë. Mos e merr për çka nuk është. Të lutem. Lumi une. E që ashtu ma nice. Është shumë ma mirë, ty po të pëlqen, ha? Ka... S'ku ka puna kesh. Këqyre ti punën tonë, më ndërë se ki kërka. Ja, mirë puna. Se unë jam shumë Ja, ta za mirë muna. Ja, si të nej që të mirë është puna. Ka 5 orë. Po ti që dash keme flajt, unë ty syt jam këti shakt. Merë me merë me Që shka do me thonë mi pas 18 vjet me kon full energji, me s'me mujt as gjumi Halal me të zotit marrë. a boft. Me s'me mujt as gjumi me të Ai 16 vjet ka 7 ditë s'ku fjet. Sa isha ku? Jo, më nësë flaj alo. Po më ka i kom bo 2 vjet unë tash. Po më më korrigji, ku po çuna po çuna. Kuci pak. A më bashkë kur jenë siklete ma të madhe, shto kalzan kishe që mu s'po ma nine. Po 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 po. Se ka nis, se ka nis pak të tash. që. Jo mu realisht për një me lukë të diçka. Kos. Mu No lukë se urina Kos pa. ose pa hungër një pa got, pi. një gotomel. Që ajo heq për shembull mu. Urina pak. A s'deshte ti me shku në jacuzzi, a? As e, ka të doj, pak. Te vetë, a e dish me donë vetë? Hmm? E dish me donë vetë? A du me dol? Po. Ka du mu Që kthye. shtash me dol, unë nuk është që shkoj mas porin WC. Okej. Po si kam Shkoj ha diçka, pi cigare. Jena bo si në muze, ha? Ki dash me bisedu. Okej. A harron? Alo, shkove, a? Mos harro. Jo, e, se harroj, po s'jam ka du mu më fol për atë pjesë. I cry. I go to the battlefield. Ato të ne të pam, të dëgjuam, rri aty ku je. Të rëndu vetëm me shku në shtëpi, it's crazy. S'quhet. Tu shku atje, çka kishe për të? Ko desha marrë. Qa, bo, të shku të mësu. Zëri të qetësos për. O, Ardit, që s'kam bre?